Kurkush nuk do me të po me sy, vëlla. Jetë. Me tension marova. Por s'ko me ble. Po por nuk i dhunë. Kënd jeton aty? Vetëm. Fikam, vëlla. Apo të ndihmon ai kush? Ja ty bas, po do më ndihmu kush. Tash pa pare që 3 muaj mit. As do me më po me sy. Sejdi dhe Mameti, po. Po se di sa vjet e ki? I kam 63. 63. Qysh i ki punë me shnet, mirë? Valla, në farë dore, se me tension marova. Apo, Po, valla. Po do me pi kokras, kokras po ko. Pare s'ko me ble. Po por nuk i dhunë. Ku jeton? Ladët. Ladët. Kënd jeton aty? Vetëm. Fikam, valla. Qa më boj qështu? Sët atje fleje këtu dal. Rjesh këtu ka pak. Apo të ndihmon ai kush? Ja ty bas, po do më ndihmu kush. Qashtu. Çka ka ndodhur që jeton vetëm? Ha? Pse jeton vetëm? Se i kom 30.000, po mija gruja kun e halakat, për sa. Halakat e kom shu, e kom jes pi shtëpia. Tash i me vetëm. Qysh pja del? Pa një farë duro, valla, 150 euro i kom pas, po 120 euro, po tash në kanal, dejt në edhe për zdytë. Tash pa pare që 3 muaj mit. Veç kur bëra me të malë nej evre mori, 1-2 evre mori pa që gjikor, s'ka mo. Shtirë valla, he. Që tash i met pa pare, as muj anej, as anej. Unë gjeshtu për rrje. S'kam qa bëj. E me smundje? Me smundje që ashtu. Her her. Kush nuk do me të po me sy, vëlla. Jetë. Dole që ashtu, nervoz daft, e pina i kokër këmë pas, e pina, ta dole ashtë, në ashtu i bëj 1-2 euro, i marrë dhe i pa që me hu dikën, po. Nervoz kur pjesë pa donë, po jetë shumë nervoz. Qaq. Ja, kur, kom punu me dru, me këpal, po, me koli, po, tash, fta, nuk puna me mo. Qështu. E komuna s'po të ndihmon kurrë? Ja, që, as do me më po me sy.